Na jada qomo zbulon arsyen përse pranoi ftesën e Ramës. Shefi e spitalit infektiv na jada qomo ka folur për kandidimin e saj për zgjedhjet e 25 prillit në listën e Partisë Socialiste në Tiranë. Qomo tha se kur nisi pandemia e koronavirusit, as nuk e kishte menduar ndonjëherë të jetë pjesë e politikës, por vendosi të pranoi ftesën e kryeministrit Edi Rama pasi sipas saj ishte një vlerësim për të dhe gjithë ekipet mjekësore që janë përballur me armikun e padukshëm. Shëndetësia do të përmirësohet, por më urgjente është menaxhimi i pandemisë dhe vaksinimi i popullatës. Sfida më e madhe në këtë muaj do të vazhdojë të jetë pjesa e pandemisë në mënyrë që përmes vaksinimit ulim në minimum infektimet. Ne dimë që janë cënuar shumë elementë, por i pari është shëndeti. Si pasojë e pandemisë është cënuar gjithçka në Shqipëri.